Bundestagu Gjerman pra dhe zyrë të aresh nga datat parit 12 muaj, pra këti viti fillon procesin sa i përket ligjit me marrë shtetësien për 5 vjetë, pra, jo mos si që ka qenë të kaluarën 8 vjetë, edhe lejimin e dy shtetësies, pra që do të thotë gjdo njoni që keni, pra, ta shtetësien Gjermane, keni drejt me marrë, pra, edhe ato të Kosovës me rikthy, ose në qovë se deri tash s'ke dosh për me prishën të Kosovës, se shumë për juve si që dim, më keni thonë nuk e prishit Kosovës, tash të është mirë se ki drejt me marrë pra dhe Gjermanijës shtesë. Se kur pritet të hikë i ligjë pra në fuqi, tek me të parin ka fillu zyrtarisht pra procesi këti ligji të debatuat, të folit, edhe është lajmë shumë i mirë pra që shumica pra jënë për këtë ligjë me votu, për jashtim pra opozitës, por pa ka rëndësi këtu në Gjermani opozita derisa shumica e dhonë fjallin e përbash pra jenë të një mendimin. Andaj lozën e motra, kjo e lajmë besej që do t'ju gëzoj pasi që shumë prej neve kemi vujt në qovë se ke dosh me morë pra shtetësia në Gjermani o dosh me prishat të Kosovës. Kështu që një dëshiroj suksese, kaleni sa ma mirë, me respekt, Muhammed Bajram Mehmeti, qao.